I vogël për mua, më sem sinqerisht. Vogël i vogël, po, po. Punën e bëj të madhe. Nuk është vetëm ajo, më pas i partner. Kaq, hac mos më shef kthej kokën anë. Ëh. Po kush ti mush ty për shembull pjesën e po. Që të bën ty gazmore. Ti mendon se do të mush bardhë? Ti me atë do të më nxjet jetë, ta dish. Ku e deti që do më nxjet jetë? Po is bot lumtur, ç'është bëjon? Se që ka i që... Pas, një nga këto që shef ti që unë atu, nuk e ka menqërin time, e gjojnë edhe mija. Pse ti kujto se unë kur me edhe tjetër me tendencë, ti kujto se unë se kuptojë? Ose gjojnë atë njëto, gotës, kam, e më ka raf e migrimi muve, që 15-16 vjeqë. Pas e le që kam punu që 10 vjeqë, bujësin, mo, sigur e isha 30 vjeqë. Ta di isha edhe këte. Po gjithë se si ti e ke vetë ndorë edhe qapin edhe sheqerin. Duhet ta dish të ndash vetë, unë s'po them të deklarash ti për mu direkt. Thjesht, unë ta kam thënë që ti ta dish për shemut që unë kam i pëlqim për ti. Unë s'jam ti për shemut që do tri që që rinë Florenti, i rinë nesës mëra, po ishte 4 orë. Unë t'lej të qetë, të vazhdosh jetën, s'jam unë tip që të ngusë ose t'jem gjelos. Unë t'lej të flasësh me gjithë. Ama, do të me ndaja dy gjojnë, për shembull që ti di edhe unë edhe ti dish. O sa mirë që është, o zotë, se nuk du t'jem serios më këta, se kjo me këmuve. Je shumë i mirë për zotë, unë të përqej shumë. Në kam shumë seriosisht për zotë. Mos ma si edhe dorë, se do t'a kam shumë, a do t'a hajme edhe unë. Bëjshë ka. Unë t'kam qef për zotën. Kam shpre përqimi, për shumë t'it e meno vetë, ose diqka. Po veqë mos në gjohë hala, se po t'u fut hala, hala vetë, do një partner 15 vite më të vogël, po ti jo 7 vite, se... Unë e di që a menon ti përshemë, ti thush, do të thene të qpish, po ti maj që shkove ka i maj vogli, jo ne, jo pëte. Ka besish sa s'kitë të rëpës, se di qka, po. Mos pëllapë, është zotin, pse kujtove pikër është atë një kur unë shpe, pëllqim për partën, edhe këta tjetër? Oj, Maria, pa thonë kjo pëlqimin, ata kam thonë që kam pa ondër dje me këte, thujemi se s'po beson. Për zotin, pa thonë t'i fare. Mos, unë e diti si s'kam flejt gjumë gjinatën, nga kjo pjesë, për zotin, kam qesë jute, kam gli. Isha gli, po se më rinjë të menja që që do shifja, që do boje, se ma njën të shpi. O gëtë, s'unë kam i gjo. A di si tash për cakun dje? Ja, ku e ke, me ty isha që tash nese më ndolli i gjo pa pritme? Thash kësaj, pa, dit mua betin, për zotin. Nese më ndolli diçka pa pritme, i thashun se ja kam zemrën komplet boshi, thash. Edhe ndodhën dy gjojnë, një që rashën mrena, dy që i ku cakja. A ka mish me aty? Ku? Mish ka? Pa i ka. Edhe duhet, të të kashën, të mojnë mrez e plajë. Tu ka mërzit Andreja ta ne o gësim. Pse? Andreja ka pëlqim për mu. Po unë e kam kuptu, po s'kam dash vend me të reagu. S'ka pëlqim Andreja, se unë e kam bizetu, i kam thëmë, qovë se ke pëlqim, më thuj, që unë të tërhiqë, që unë e du, i thësh. Unë e du, i thësh. Edhe me vërtet të du. A i tha o kushë, tha, unë bot të kemë një diqka, tha, unë të thëmë, tha, po. Qovë se do të dim, tha, dimaj. Që do më dimosh, mi thësh? Aja se beson, edhe ti me vërtet se beson. Për që se beson? Pse e ka ish përshimull që se beson? A diti unë për të thëmë. Më jenë ditë të vazhdim, unë nuk do të flasë fare asë shpirë, asë shru, asë i gjohë, vetëm ti ta kuptash, që unë për shemë do të lejtë lirë, jo si që shri Florenti me rinesëm. Si jam në ajsoj tipi, ta dish. Unë thjesht lejtë lirë, të kesh atë lirin të atë, gjitha. Thjesht unë du me ditë që ti për shemë të qofë qikë më shumë se shoqën, qofë se ti donë. Qofë se ti zdonë, jemi vetë shokë. Prapë, s'ka gjohë, ma thuj zemrën. Zemrën, se e kënë gjohë Florenti që thotë, Trandafili Vyshko ka një zemër të thyër. Zemër njëtët, po ama që shë thyë nuk njëtët, mo.